E di që vërët, hajde, do, do. Të rasi bi kena me vjedh veç ruju, por as zëra i la myt krejt. Jo, jo, hajde, hajde. Pasha Musafit krejt do myt. Une pi vjedhi që të kastrellice e ti hec. E ndreq që ho krejt i pas ka nuk, krejt, krejt, krejt. Krejt, krejt i pas ka nuk. Allah se s'më punu duhet. Dele veç. Aj, puna, puna, gjithë, gjithë, puna. Mos i vrit! Moja! Ku, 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 ku. Ha, mazlum, mazlum, ma gjupi. Mazlum ma gjupi që kë? Jo, unë jam, unë jam djali mazlumit. A djali mazlumit, ora? Po. A ti puna vjen boshe, a? Pasha zotit veç qita. Veç qita, e mirë, bash kastraveca. Ai pasha Musafi veç tre shikor. Veç tre, veç tre. A e diti që o met Fiza, pashti turshi të vjetë i kastravecat? Fiz, çka mi bon bre këti? Vëlla ti njeri do të m'ja thy naj koma naj dorë se krejt boshën a vjedhën. Pash zotin çka doni boni veç kryt mos ma hekni. Qyre ti, as kryt s'kena me ta hek, as s'kena me t'i thy as koma as dorë. Po, hajde ti me mu se e kom një befasi. Hajde! Moje, se po mi, rri përmas. Tash unë ty të kallzoj. Qitu, Fizo mojë qatë. Qa ashtu? Mirë është. E që ashtu mirë, mirë, mirë. Ama, vini, ama kastravicat. Që që tu gjithë po. Mere kastravicat, Fiz. Që që tu. Moj që kastravicat. Se jo. Mere. Moj, moj. Qa ashtu? Sile, sile, që ta të kallzojna, befasi ka me ko, a? Ki me ko, gajde mos ki se, ki me ko shumë i knaqën. Qa ashtu? Qa ashtu? Pa, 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 pa. E, që ashtu? A? Që të mirë, më boshe. Qa ashtu? Ha? Qa ashtu? Fiz, a pe di çka ka me bo? Ki mu, ki me ko e knaqën, edhe ma zi se, se mja thuj ka me dorë. Ajde se s'na vjedhin më boshe. Qa ashtu? Ha? Qa ashtu? E tash e rasim? Që tash ti ki mu këna befasi ka me kon, më se merë fort me zahmet, ka dal. Që tash ti se mas je marakli, mas je marakli në Kastraveca, kanë me dal Kastravecat për hundsh. Tash ti unë në Kastraveca. Ngërë! Ha, atë hini krejt Kastraveci. Krejt valla. E, më s'ki gole, ky i dyti ka me kon ma let. Inshallah. Ka dole. A vjedha pet kastraveca moti? Shqyqyr që s'janë kon 4 a 5. Bënu gati, bënu gati. Fuk! Ky i dyti ma let, ha. Qa ti Shqyqyr. më po kesh? He, he! O Rasim, a më kallzu diçka? A krejt vja u bë qishtu ti, a? Krejt e bu, pse, qa ko gati? E qa po kesh? Po ti nuk je tu e pa Zhivoradin me çfarë vidimi po vjen. Ku është Zhivoradi? Qyre Zhivoradin. Ku, ku? Ti, ti hëngër djali mazlumit ke pështu let me kastraveca. Unë e shumë mirë. Ah, Zhivorad, bre! Pa sa mi dojnë syt lull. Ko, ko, ko mi uni brimba në magure.